Koridorit e Ministrisë së Punëve të Jashtme gëlojnë nga fashethemet këto ditë dhe jo aq pa të drejtë. Nuk ishte ndodhur ndonjëherë deri më sot që një seancë dëgjimore për emërimin e një ambasadori të dështoi, sepse kandidati që kërkon të marrë këtë post nuk paraqitet me që shteti, pra e thënë më shqip punëdhënësi që në fund fundit ky kandidat duhet i mbushmendjen për të fituar punën, kërkon udhëtim në business class, hotel me 5 yje dhe të tjera kushtet paguara nga shteti, në mënyrë që të nderoj me praninë e tij ekspertët e seancës dëgjimore. Intervista ka dështuar, pra, sepse një emër krejt pa lidhje me diplomacinë shqiptare, por që me porositë bablokut, është paracaktuar të jetë ambasadori i Shqipërisë në Mbretërinë e Bashkuar, nuk ka begenisur të paraqitet. Ama në korridoret e diplomacisë shqiptare tregohet me çudi që pavarësisht kësaj, një individ me emrin Uram Ferizi, që nuk ka jetuar asnjë ditë në Shqipëri, nuk ka as formime as karrierë në diplomaci, do të përfaqësojë Shqipërinë në një nga qendrat kryesore të diplomacisë botërore. Por nga ka ardhur kjo kandidaturë çuditshme që ka trazuar ujrat dhe u hap rrugë jo pa të drejtë teorive konspirative dhe lidhjeve të nënveshme të Edi Ramës. Uram Ferizi ka lindur në Shqipëri në vitin 81 me origjinë nga Kosova dhe vetëm ajo gjë që mund thuhet me siguri për të është që pasi është lodhur nga jeta akademike, fal lidhjeve të çuditshme me bablokun shqiptar, ka zgjedhur të jetë ambasadori i Shqipërisë. E me që nga këti kufirit i kanë thënë prishur mos qoftë kjo ujdi, është gati të marrë detyren. Madje me siguri do të ishte në tavolinën e presidentit për firm nëse nuk do të kishte ndodhur ky llastim i orës së fundit që në kombin të intervistës kërkonte bileta business class dhe hotele luksi ku të qëndronte. Në jetë shkrimin e dorëzuar në ministri thuhet se Uram Ferizi është diplomuar në vitin 2007 për matematikë në Universitetin e Oxfordit, ka përfunduar studimet master për inxhinieri biomjekësore dhe në vitin 2014 ka përfunduar studimet e doktoraturës në modelimin matematikor në Universitetin College London, në Departamentin e Shkencave Kompjuterike dhe Institutin e Neurologjisë me temë për zgjedhja e modeleve për të dhënat e trurit përfituara nga Diffusion MRI. Vitet e para pas diplomimit, kandidati për ambasadori i Shqipërisë ka një karrierë në kompani të ndryshme me drejtim financiar dhe më pas ka ndjekur një karrierë të përqendruar plotësisht në fushën e kërkimit shkencor. Asnjë gjurmë formimi diplomatik, asnjë. Ama me porosi nga lart dhe zbatim nga poshtë, ai do të marrë drejtimin e ambasadës tonë në Londër, vendin ku i pëlqen të jetojë, sidomos tani që ka ndërmend të heqë dorë nga jeta akademike dhe të provojë një eksperiencë të re dhe nivele të larta adrenaline në jetën e tij. Po kush është ky njeri? Kush ja këshilloi kryeministrit ton për ambasador? A erdhi propozimi i tij nga Kosova prej nga ka origjinën apo e ka njohje personale? Nuk ka ndodhur ndonjëherë që bloku të përgjigjet pyetjeve të medias dhe as nuk kemi shpresë për këtë. Ama kemi të drejtë të vëmë në pikë pyetje dhe të shohim me dyshim urdhra të tillë që pasi kanë shkatruar administratën, duke larguar çdo profesionist nga vendi, dora e dal nga thellësitë e errta dhe të dyshimta shtrir edhe në tregun diplomatik shqiptar, ku pa diskutim ka plot profesionist me eksperiencë për të zgjedhur për ambasadën tonë në Londër dhe jo vetëm. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.